Po sa shqiptarët i ka pugredicë ashtu si çdo fundvitet e kaluara edhe këtë fundvit shfaq probleme tek qytetarët për të pajisur këta të fundit me kupon për kartë identiteti. Ky problem qëndron që prej ditës së hënë të javës së kaluar dhe ende nuk kanë bërritur, pasi vijnë në sasi të vogla, ndërkohë fluksi në këtë kohë është i lartë, sidomos nga ardhja e emigrantëve. Ndërkohë, televizioni Sot Shtat ju drejtua kësaj poste për të verifikuar më nga afër këtë situatë. Te drejtuesja e këtij institucioni, Elona Gallo, ka pohuar jashtë kamerave se ky është një problem që ndodh në çdo fundvit, dhe ardhja e kuponave pranë postës kryhet çdo javë, por në sasi të pakën ndërkohë që kërkesat janë të larta. Ditën e martë, pritet që të mbërrin këto kupona, ndërkohë nuk mungojnë kuponat për pasaportë.